A halaje me që telefon posh Zoti, a? E pse çka me bu? A mos ki naj punë, e ta kryj, po a ki naj punë? Qysh për e çka me bu? Po del burri jem, del, se nuk është burri me nejtë n'shpi para me gra. Del, kap gjoj naj puna, bo diçka, gjendo a. Ku me dal, be? Ku me dal? Ku me dal, ka me dal, me kam u taku me dikan, du të me ia dhon një kafe, ose ma mirë po rri qëtu në shpi dhe asnjë harxhim, as këni kurgjo hiç. Jo, jo, ti çfarë? Ti mos gabo më ti piso rameti me dal prej shpis. Ja, Jo, ti bo. rri këtu bara me mu edhe pi kqyri muret koft kësmet. Ku kunona E çka me bo? Hajt çka me bo, për saj të mu përmlet, hajt çka me bo? Qysh ka me bo? Qysh ka me bo? Po ti me kon burri hajrit, o prej birës. A di çka bira? Prej birës isha çu e kisha nxirr një punë tap edhe kisha pru i idarën Po shpi. kollaj be e keni ju gratë, jo, dil puno, dil puno, po dal edhe unë me këtë shokë që jam taku. Qysh S'kom lon njeri, s'kom lon njeri be pa e taku. Ksheve një punë, ksheve si jam zot për punë, këtë ma bojnë, hajde se, hajde kina me fol, kina me fol. E çka të bësh ti, ne? O, Zoti fytyrën ta marroft, po pisi që ishe kon. Mo be, mos ofendo be, mo be se djali ka me nani be, çka i të Cili djalë bre? Po, be, se Po ma marrë, mirë be. është me marrë vesh ai çfarë babe idiot e ka, se sa që po rrin ti këtu. Mo be se dhe baba, be, mo be se marrë, çka i të Cili bab? Po krejt më holla du të me marrë vesh që më ka çu Zoti me një burrë të kështu zën bre s'di ç'a të koft, ty edhe atyne. Hajde. Biro, Po, po. çka ke baba një po tere, po më do këtë bre. Ah, jo be, jo be. Afërdita nervoz me atë voglin. Ka dalë py, se di pi kura gjë poshtë. Si kujtohet be martë, s'ka nejtë be marrë të ki pis kështu, po ku e di çka ka shëshnu me një dy veta qështu edhe. Nga baba sa po të tham. Diçka, kone e fund, s'jam të pa shenja të mira unë Jo në be, shpi. jo be mirina. Valla jo. Mirina valla be, jo. valla po mirina. Nga baba sa po të tham. Edhe mos lisho pe. Pa, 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 pa. Maje vetën pak. Pa s'ka burrë që s'ja ka plotsu gruës dëshirën, sikur ti s'ja ke plotsu dëshirën gruës. Pa një ta dje pak edhe ajo se do njerë ndodhë dhe punë s'ka. Jo be, bob, jo be, jo be, bob, jo be, mos e merr, jo be, jo be, edhe ai mërzitet, ka drejt be, edhe ajo i dhimë fëmijët edhe po. Jo, është çështë ra fjala për djalin, shumë fjalët edhe, jo be, nuk, ne më thotë, e dim për punë, ama edhe ajo e kupton. Jo be, bob, jo. Jo be, mos e mërzit ti, jo. Jo be, bob, rri be rahat ti, rri be, bob, rahat. Këtë ajo njeri dhe e ka drejt mu mërzite, me thonë e fjalë në ere, ama. Çka me bo? Ani, baba, sani. Mos këto se nuk i di unë e punë. Po jo be bab, unë e di be se me një shpi nejna, ama... Mos meno, mos e merr shumë afër zemrës, se nuk janë çka menon. Besoj be, beson, nuk janë ato. Qetësoje ti. Rri rahat, shkoj ta shoh atë voglin se Ani, këtë ani. për qatë pisun një sa jo. Ani, Pa ani, marrë hec, të na gjallë. hec, hec, këshyrë, Hajde. hec. Alo? Bab, unë sot vite te edhe nuk du m'ja pa mo sytë këti njeri, a more vesh? Ej, mshile bre gojën, ej, mshile be po të tham, ej, mo be se ma shashtri se nipin, ej. Jo se edhe ti shumë i ke jep krah këtij. Mshile be gojën, ka dal bre, ka dal. Mirë, qysh po menon ti? Unë po të kallëzoj që nuk rri mo me këtë njeri që nuk punon kurrë. Mirë, a po menon ti që edhe ai s'e do punën a? Po qëta që kanë ardhë puna, normal biznisi çilet, mshilet. Unë nuk e di çka pe zgatë. A e din ti që une me javë mshel jam tu nejt në shpi, mos me mujt njeri një dëshirë mo ma plotsu. Biznis, biznis është kjo, nëherë mund mu ju nalë, çka dashte ti? Une sot vite te edhe qikaq, une mo këti ftyrën s'du m'ja pa. Ani, pritum, unë e vi ka e stash ti veç t'i kry do punë, edhe erdha. Qysh mi lyp borxh unë najkun pse gruja jeme do me bo llukse. Pikë s'pari unë duhet me rrejt borxhlin, masi ta rrej ta keqpërdori paren e borxhlijës, edhe me bo naj rren për s'dyti unë rren për mi rren vetëm me ju plotësu grujës dëshirat. Oj bi, më fal që po të tham po. Po më doket nuk jeni rrugë të mirë, të dytë. Jo, pe shoh valla sa keq po të vjen. Ah. A unë s'kokna në rrugë të mirë, a? Jo, ty be hallall të koftë ti plak, po... Sa Allah i se ti bove e njësit je, ma i mirë si. Eh, më i bi, më i bi. Ke qillu botë, po s'të qi se vallahi, shekon të që tërkosh, ku, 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 ku. Eh. Eh. Po, ke gjetë, ke gjetë edhe ti. Maj men qëto fjalë, He. e tash kur të vjen baba jem, ja thut njëjtat, a more vesh? Jo, jo, ja tham, ja tham, edhe ndër njimi burra që ky jam, ja tham fjalët e njëjta. Hiç Jo, mos ki ti gajle. që të mirë e kishe, që qështu ishe. Jo, hallall të koftë. Se ti e qaj që e kesh ti në dhe grun tone, hala pa i musht 50-at. Po hajt. Zoti. Ani bijani. E, caktimin e Zotit e krahason me mu. Po, po më dhimet qaj një bre. Ani kanë e ka nënë. Hej, kuku. Hec bre posh zoti. U bone ti me fol kanë e ka non nipi jot, apo? E bob kanë e pas ka nipi jot, a djalin ton, a kralaj, aj, pika e djalit pa e të posh zot së më plase. Me atë që më më kallëzu mu. E, zotit marsoft më i bi. Po mirë se erdhe mik. Mo ti bre se konë. Mirë se u gjeta. Po vallahi bre. S'po bje hatë. Qashtu me punë? Pa, pa, ja, pa punë, s'ban pa punë. Pa. Lumi ti. Ton këto vjet i bone edhe apet po punon. Çu e ndrit djali mamit? Hajt shko atje në dhomë. Hajt shko lexo naj libër a diçka. Nesër mas nesër punësohesh dika qysh duhet e nuk jet pa punë. S'ka nevojë mi ngu muhabetet tona këtu. Valla be mik, tash mi që erdhe. Parzit, keni po të ere një, një, një. Vash më tute valla bija jote. Po, a? Na, na. Se shka puna s'pe di asën vetë. O, mik. Nuk pe di shka është puna me çikën teme. Kjo e re, po, vje puna, mësohet, s'pe di ku, shka është puna, tregom. E din ti se qysh jeton bija jote në shpi tonë, bre. Po shka me bërë, ndonjëherë vjen edhe puna qashtu? Shka i bo djalit tem? Që ju ka ndalë puna për momentin? E, duhet edhe ata me bajtë. E di bre mik. Pi, halki sa ka pa punë. Edhe shumë njeri janë pa punë, po. Po, po. Do të me dëru ka do njëherë, ndo punë, puna, ban puna vaki. Ja, mos të rimet gali, heq mos e mërzit. Si dihet rëskit. Po bre bab, po ky duhet me di që e ka një gru e fëmijë në shpi. Kush do të mu kujdes për ta? Po vete a kanë met naj dit pa hongër e pa pi, a ju ka mungu naj sen? Djalit edhe ti? Po po. Ti a jeta po menon që është veç me hongër e me pi a? Jo në koftë për kështu, edhe një kojshi munësh me shku qaty edhe me ta fry barkun edhe hajde ditën e mirë. Këqyre shoqet e mia. Nuk ka natë që nuk dalin naj darkë, nuk ka muj që nuk shkojnë naj Turkia, naj Greqia, shëtitën e, e shijojnë jetën, dynjanë e shohin. Unë këtu çka jam ardhë, po ta shoh babën tënd. Ngo bishe po të tham. Sa ta kam që këtë shpyrt tëne. Me mu ki punë. T'lutna mos mu hapare shumë. Qe kaq? Se kurrë mo komën s'ta shkeli këtu. Kurrë. O bab. Fol! O mik, ktheu klina. Fol, Miko. Kjo bija jote e dinte se dy herë në vit shkon deti. Po, a? Po, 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 po. po. Edhe ata verës, plus edhe dimri shkon ka 10 ditë. Po, s'po di bre mik tjetër. Me hongër me pi, po. Rahatllëk boll. Shyqyr e kem një pasuni sado kodo pak. Po duhet pak mu pajtu me fatin e burrit. Nuk ka veç burri t'punojë t'bjere, t'bjere, t'bjere. Po pak duhet me duru me, me bajt edhe kur s'ka punë. Të ke ka gajle. Çka të bojë i ngrati? Mu s'po të ma kap logjika hiç se për çka është puna, s'un jam tu e kuptu. Unë s'un jam tu e kuptu gruen teme se për çka është puna. Jam tu nejt n'shpi, në pikë natës jam tu i ardhë. I pim si kom ardhë. Naj borxhli n'derë s'na ka ardhë. Edhe me t'i duru tana këto strese çka je tu m'i dhonë, me kqyr hollë e hollë, une për këtë rob nuk kam ven. Po, kur bëhet fjalë djali, edhe mirëqasia e shnosh që e kemi pas na, une qaty nalna. Izën o mik, se bija eme paska pru veç me ma marrë ftyrën. O bab. Bab, s'ka bab. Një grue e mirë e man një burrë të keq. Po edhe një burrë i mirë e man një gru të keqe. Sidomos kur është në pyetje evladi.